Kua për me bashk bisedu me shikuesi tan. Rubrika jo në dosha. Me sfidu pak, po edhe ma bashum... për në aspekte me bashk bisedu, me pase si po e kalojnë këtë paradite, me na kalzu diçka të mirë, diçka interesante. Ka shumë zonë. Me kalzu na i sem, se jo. Se jo, na bjen me anë, e thamë, spontan. Po, pra. E ki ka me të nësajnë pikë më dhona? Jo, në kret pika ti bëj prese. Kret pika ti kena qumë bankë. Pikët më prese, vazhdoj tjetër. I kena afatizu pikat. Një fotografi tash kemi me pas në ekran, për pak. Po, si zakonisht. E, çka ju mbetët juve? Me na telefonu, me tregu se në këp ju përngjon ky personalitet, edhe së bashku mja qëllu se kush është. Por, numra tonë telefonit 038-244-408 dhe 038-244-409. Natyrisht edhe Instagrami, ku ju cilët s'keni mundësi për atë na telefonani, s'keni mundësi ta merrni linjën, apo ju vije më lehtë, gjithashtu mund të përdorni dhe të shkruani në faqen tonë për ditë të mbarë. Mos harroni edhe follow, pse jo? Kuptuat ajo? Alo? Ajo shkon garnitur, alo? Jo, jo, prej prej se gjermanisht ke. Ajo jam Bleta. Je kush? Bleta. Blerta? Po? A nuk është Ilza? Asë po dhe gjë mirë. Zoni i njejtë mu do... Alo? Unë jam Bleta, unë me ndoj që fotografia është të latin ka kanikus. Po e lidh me qenë se sot është 15 marzi është dita e konsumatorit. Në atashti e pas. Lidhjen e ke bot mirë. Shumë mirë e ki lidh. Shumë mirë ke thonë Blertë. Shpat, që kjo është për ty, su në kontrolloj ka pak Instagramit, ishte. Blerta ishte kjo. Blerta dhe Selatin Kaçani. Ja dhe ditore imi ditës. Mirë, presim telefonues të tjerë, presim që të marim edhe përgjigjet tjera, pra se kush është në fotografi. Edhe njerë po e përmendim 244-408 dhe 244-409 në dispozicionin tuaj, po presim thirjet. Dhe do kemi shumë, sot. Alo? Përshëndetje. Përshëndetje dhe për juve, kush po na telefonan? Benim nga Prishtina. Ganiu, apo? Femiu, Femiu. Femiu? Po. Ok, përshëndetje. Përshëndetje dhe për juve. A je mirë? Mirë, faleminderit. Ju si jeni, si po falani? Mirë, mirë dhe na. Këtu me juve bashkë. Qka po bënë sot? Si ki me e kalu ditën e sot me? Unë e sot në punë janë qito në gratorët qytetit, kujdestar. Kujdestar. A për keni nëzik? Mirë, mirë për momentin. Okej, na duhet në zetë se ka njerë pëftofti, ka qa problema. Problema, da. E nëse për shambull ma nalë një nëzemjen, a mu i mi re që ato farë nëzemjen që i kom atush për i bilën nëzehen, tu i re. Që është dhe njerë, se nëzë gjohë ma njerë. Për shambull kur nalët nëzemja, kur e nalë një aty. Po? A ku dzej mi re që ato nëzemjen që i kom rea në mbanes, që mu nëzhe ato vetë mas nej? Po, re sa duhesh. Kjo është pjesë e vëndë shme keqe, mi pagu i bje ma mirë. Po, ok, nështë ta ka nej problem për shemë që s'munën me lëshu, edhe unë e normal që... Në fakt, termokosi probleme tila nuk e di, për rralë, nuk ka dhe shumë. Ata që i furnizon bile ma shumë se që duhet. Po, pra. E ata që nuk i furnizon, ata i mërdin krejt. E jazë, po bëj shakase, për një me... Në zëjtë e komë edhe une, mirë është. Me rryma. Jo, mërë me nëzime, me termokosa, i lëmite. Mirë, mirë shumë. A ki më në dhamë përgjigje? Une po mendoj që është Ismail Kadare. Ismail Kadare, wow. Si të janë shpurë me që të shëtë pak, po më mërë me ndje dhe të se jemi sigur. Okej, mirë. Falimdejt shumë për telefonatën edhe opcionin edhe që në nëzive. Një ngrotësi. Po shkojmë tani pak të Instagrami. Dilke nëzetin pas telefonit. Po dhe studiu bo nëzet. Hajde, Admir Gashi, fotografin tona e pas ka dërgu. Më nëvo që e ka qëllu. Jo, është duke shkru. Enver Suka që në shkru në zakonesht, po mendojnë që është Talat Gjaferi. Mirë, Enver, faleminderit. Arjani në pas ka dërgu fotografi po ashtu. Lia, e cila është shikuesi jona e regullt dhe nga për cilë vazhdimesh, po mendojnë se është dritëroa golli. Dritëroa golli. Shumë opcionin o bënën?
Po. Ja dhe faqja e Instagramit, për ditën barë, mos haroni një klik. Te ajo e kalt pra aty. Dhe kemi gjithçka për të shfaqur aty. Mysafirt, fotografit tona, disa prej momenteve më të bukura dhe më të mira në emision, nështë ta që së mundën i me përcjellë gjithë dit, por... Nëse keni faqen follow, ato i shehni edhe në ndërkohë dhe mund ko pas kohë të përcjellin që ofse ju kanë ik e ju bëjmë për shtypje. Po pra, do të kemi edhe shumë materiale tjera që do të postojmë në faqen e Instagramit për ditën barë. Ramizi na ka shkruar dhe po thot, a është politikan? E, a është pyetja, a është kush është? Jo, a është. Çka ka thënë? Ahmet Kastrati thot përshëndetje, kaloni ditën bar. 8 marsi, dita e nënave. 7 marsi, dita e mësuesit. 15 marsi, dita e mbretreshave. Urime merita edhe kurora, po thot mirë po çkan. A? Po ka kurora në këto. Faleminderit. Alo. Vesh Alo. Kur në adhem fotografi kush është? Mirë mëngjes. Alo. Mirë mëngjes. Apo në dëgjon? Është Alban Hyseni, kryetari Gjinanit. Edhe një herë të lutem? Alban Hyseni? Kryetari Gjinanit. A kryetari Gjinanit, po mendojmë. Po. E ti ku shi të lutem? Emër juaj? Miladije Berisha. Miladije? Lavdia Milazije. Miladije. Milazije. Miradije. Po. Mirë Miradije, faleminderit shumë. Ok. Miradija po thotë që është kryetari i Gjilanit. Nëse kemi telefonatën tjetër. Alo. Alo. Mirë mëngjes. Si jeni? Mirë, faleminderit. Ju si jeni? Mirë. Kush po na telefonon? Valla, s'do me t'kallzu. S'do me t'kallzu. O kryz vali ta fet. Mos m'kallzu. Is mos m'kallzu. Këtë hi ma shumë kafe bërë. Edhe njerë? Këtë hi kafe ma shumë bërë, dy hi bërë. Jo, jo, unë e dita vesh tash hajta shumë. E treta vesh bodri, s'ka ma kafe. Mirë jeni zë një lita fet? Mirë. Qka po bënë sot, pa një, pa mesa, qysh po e kalon kohën? Po, më të matë të me. Njëti në kom pak më ngatë. Atë në cilë të në kom të janë, mirë, mirë. Ashtë në të fazën e mërzis, dhe sot a kalon që si kom aty ofër, po. Rikuperimi. Po, po. Edhe në koneve, që kuna ki dy një pak të. Në të di merita, për mu janë botat e mija, për mu është pasunia maj më dhe më botë. Absolutisht po, po të besojmë. Besa, dhe anë e di që të më të ndryshja, po takon gjyshës të besojshë, a? Po, po, duhet me përjetu, sepse gjitha se anë e beson, mirë po kërë e përjeton është diçka krejt tjetër. Ti veç shijoje. Po, vrojmë edhe ne të përjetojmë këtë, si kurse ju. Po, ishala, shumë i përjetosh, ti edhe shpate. Kismet. Faleminderit. Gjithë tjetë. Po, a beson, që i maj mira që thënë, që shi jam bitur të, O të më thirë që ta është nëjda më po, zërma jene. Mirë, kemi edhe telefonuës shumë të cilët po presin, kështu që të mos në akuzojnë më pas që po amarim shumë kohën. A kje ndoni përgjigje? Ismail Kadareja. Ismail Kadareja? Do. Okej. Faleminderit shumë, zonja Rita Fetë dhe njëherë. Mirë, përshëndet, mirë kofshit gjithë. Faleminderit shumë, gjithashtu dhe për ju. Mirë kofsh, sa përshëndetje mirë, mirë kofshit. Mirë kofshit. Ose mjë mbetëshet. Po. Për Ismail Kadarin, ka dhe mendime tjera, për shëndetje shpat merita jeni shumë të mirë, por du mjë pytë kur vjen Exona në studio live, unë mendoj se është Ismail Kadarin. Të përshëndesim. Admir, të përshëndesim. Admir, gjithmoni mungon Exona, ti e ke pas Exonen, dy rubrika, një gjysore, ka 20 minuta. Ma shumë e ke pas Exonen se në ime. Në foto Ismail Kadare, që ndrën i foton, ka mundësi me ndryshu mendim. Okej, ndrën i fotografin. Ahmeti ka vazhdu veç mendimin e ti. Ndrën i fotografin dhe ta shofim një opcion këtë tjetër. Ja, kjo është fotografia e dytë. E ta shko me pas opcione... Mendim krejt tjetër, ta shko me sej. Që kjo kome qenë? Një zio, po mendonë se është e krem krye zio. Mirë. Nuk e dini se kemi telefonat. Alo. Alo. Të, që me bo?
Më duket se është Mulla Jakupi. Kusho Mulla Jakupi? Mulla Jakupi. Djeli Hoxhës Bobit. Apo? Jo, nuk e di, veç po se bazaj është. Mustafa Gjinishe. Përshëndetje. Përshëndetje. Kush po na telefonon? Qysh? Kush po na telefonon? Zefi. Zefi? Po. Nga jeni Zefi? Skënderoj. Nga Skënderoj. Si e kemi Skënderojnë sot? Mirë shumë. Ti si po kalon? Ta, mirë, mirë. Me shëndet? Mirë, shëndet, mirë. A jenë rriqë mime tani? Po, i, bolë. Bolë, a? Bolë, bolë, oj. Na nuk e njim, forë, se i namësu. Ne, ne, ne ishim kënë të fort, bre, nuk e di pse. Na s'morëm vesh, na burë. Edhe njerë? S'morëm vesh, se njim, po nuk dim më gatë, na. Ja, me qëfar, ta se boj me sa bile. Jo, jo. E na mësu me të ruë, me heke. Na, ka mësu trupi. Te, ti eshin shtratë, se të nuk bojnë zonë. E vërtet? Bash. Na, s'dim, na, s'morëm, kur gjejnë, me kohë që zërkonë qënë. E blokojnë kretë, me qeverie, me kretë, pa na, ma gatë, s'dim. Te ti jesëm... Po mdo këtë bom i ma një qëveri të rej, pijamanis të rej, pa përdojnë, e jesë shumë, me rojmë e këto. Zefi, kush po menon që fshirë sot të fotografia? A ke ide? A, Zef? E, pishkon zoni me vonesë. Me vonesë, po. Zefona, pa përna të gjënë neve, ndale televizionin. Zef, a i e ndë me ne? Vëllaj. Jo, që tash ma përgjive krejtë, tash nuk përgjive. Ashtë linja e lidhën me... Asë po dëgjohë tash mirë. Zef, kur të nga dëgjosh? Jo, ta... juve, po me vërni e zoni, po vje. Po, po, fike televizionin se nga dëgjon neve drejt për drejt këto. Në bazë telefonit. Ja. Apo na jep një përgjigje, ta është kush është fotografi? S'po nga dëgjon Zefi. Po nga duhet me marrë dika tjetra të në linjë. Zefi në kumë po pik pykje. Ja kumë vëndu pik, do më thonë orën tjetër. Alo? E pysim. Alo? Mirë mëngjes. Alo? Nukët prapë Zefi, jo. Regjia, nëse ka mundësi të marim linjat tjera, sepse po e kemi të pa mundur që të flasim. Alo? A kemi përgjigje në Instagram? Po, pa përgjigje shumë. Oke. Është Dina e që nga ka shkru, nga ka përqëndet, po me ndonë se është Edi Rama. Të njëtën përgjigje ka edhe Valit, dhe të është Edi Rama. Leta, po me ndonë se është Edi Rama. Fitimi. A që këmë shukë, të i pare këmë shukë, kush ka me thonë? Po, Fitimi vesh nga ka thirë, mirë për s'ka kalëzu se kush është. Dalin mëritje, pauzë. Alo? A kemi telefonatë? Alo? S'kemi. Play. Edi Rama, prapë është përgjigja tjetër. Hajde, Gresa me një foto. Gresa më në fund e ka qëllu. Për edhe? E me foto. Po, bravo, Gres. E saktje. Lia prapë ka shkru, është shqiptar. Hadi Shehu aktorët e të mësështë, ma më ndej ka pyta është shqiptar. Admiri. Pa uzë më rritë. Alo? Mirë mëngjes. Alo? Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, kush më në telefonon? Fjolla nga Lipjani. Fjolla nga Lipjani. Fjolla, si jesët? Mirë, jo si jene. Mirë dhe na, më rita ma mirë zone. E si qërë. Se u la. A unë e johën e zdo të dilët. A një dhe, që para dy ditë dhe po këllo. Mirë, jëmë të rrujt një. Unë mendoj që është Edi Rama. Edi Rama po thu. Nuk je vetëmja, shumë po mendojnë si te. Njëjtë dhe Fatimi, Fatimi Latifi, Haziri ka mendu që është Edi Rama. Faleminderit që na telefonove. Edi Rama.
A dhe unë e këmë thonë i pari Edi Rama. Mu për më doke për dhe që është Edi Rama, është Sheriboni që nga ka shkru. Kemi shumë opcione për Edi Ramen, a të ndryshojmë lojen? Po, vesh për duke krejt që ta mi ledzu që kanë thanë Edi Rama, edhe okay. Një Aziu, edhe Sylla për më ndonë se është Edi Rama. Alo? Edhe e mveri Edi Rama. Ama besoni që së është Edi Rama. Po, a besoni më rizës. Se ka drejt, plësisht. Pa, vërshemi mesajëve tjera. Ismail Kadare është një përgjigje tjetër. Do dhonë eliminohet Edi Rama. Fitimi. Nuk është te këtë fotografia. Ta që pushtuam për Edi Rama, ta shpoj ledzoj heq. Alo. Edi Rama, pra. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, kush po na përshëndet? Egzona, nga Klina. Egzona. Po. Nga Klina. Nga Klina. A je mirë, moj Egzon? Mirë, faleminderit. Jo, si. Çka po bën? Nej, punë shpis kur gjo. Punë shpis nuk është kur gjo bëllë po bëjshe? Ja, s'kem të të trauma. Më stoma aty nuk është punë 8 orsh, aty është 24 orsh. Shë që... Edhe heqë të mira nuk janë. Me orar të plot. Po, kur i bëm punë të shpis, dy qështë një është shumë mirë. Shumë mirë. Ama, gjysore, mas gjysore fillojnë mu të gjbothu lese njëjtë. S'pu kryka nas njëherë. S'pu kryka. Egzona? Po? Kush më nënë që fshinë të këtë fotografia? Po më tjo këtë Milaim Zeka. Milaim Zeka? Shumë Milaim Zeka. Okej. Po e manë që opcion? Një interesante. Falim dhejtë shumë e këzona. Unë po mbetë me telefonor, mirë po jashë, po më duhet me i... Asë kolitë. Po gjitha mesajët. Mos është prapë. Edi Rama, Edi Rama. A, ndrojnë fotografi në regjia, më mundë së fotografi në tretë. Me qëllim e kom qitë këtë fotografi që me nxha, ja fotografia tretë që mundet me jopë opcion ose ide krejt tjetër. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje? Remziu nga Gjilani. Remziu, apo? Po. Nga Gjilani. Si e zërët Remzi? Unë, mirë pandet, i pandet. Edhe dje isha me juve, prapë, shëpështu. Ani mirë, mirë shumë, gjithë dhe dita është ta mësojmë zonë, vishku të firë, vishku të abojë, zërët Remzi, e ti ti. Erë Shumë një shëndes, është kështë... Kushtë më nënë që fshinë të këtë fotografia? Unë, po, se di, më pak maërët, Dibran Tahiri më dokë. Tash që ndru mene? Tash më ka ndryshu, nuk. Mirë ja të, është aktor, është ka pjesa e artit. Ka pjesa artit, ta. Po, është aktor edhe... Në familjen moderne që ka lujtë. Po, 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 Dibran Tahiri. Po, kjo është aktor, po është prej Shqipëris. Shqiptar. Shqiptar. Ja, nuk është një tjenë. E një shumë mirë. Besej Shqipo. E ka një humor shumë interesant. Kur të zbulojmë, kime ta në pomërë e kom ditë këta. A, jo, të pas. Me sigurin se që ashtu të thonë për tash, tash të ditë. Oke. Si të shumë, falem dirit që je pjesë jona dhe po përpishemi që zbashku zbulojmë sa më shumë figurat të cilat i njojmë dhe kanë kontribuje, e kontribuojnë vazhdimisht për artin, kulturën, politikën, ekonominë. Ekonomikë. Edhe diçka. Po? Barë Sokoli që e lunat rolin, mësë është taj artisë e njështë më kujtoj ka. Edhe një emi Barë Sokoli? Barë Sokoli që lunë në filmin të fabrika ku më ratë Baroti me krypë. Po Barë Sokoli. Okej, po e marëm si opcion, pra zëtë Ramiz. Remzim, falë. Po, Remzim. Barë Sokoli. Rëdhe pak edhe branda 5 minutave kime kuptu se kush është në fotografi. Fandis, shumë fandis. Miro dhe gjofshin prap. Mirat. Kemi shumë opcion. Meritan Ceka është një përgjigje tjetër që në është dhanë. Do dhënë kemi sot vesh një të qëllumë. Êshtë nga Gresa. Vetëm Gresa drita është ka dhënë përgjigje të sakt. Êshtë aktor shqiptar të vend lindja ime. Pitimin a ka shkru. Alo. Alo. Mirë me në gjësë. Mirë me në gjësë. Kush për nga telefonanë? Unë jëm Astriti nga Drenasi. Astriti? Ajde Drenas. Po. Si e keni Drenasin? Si jeni ju? Vëdojnë nëmë, nëmë. Nëmë, që shokjo nëmë? Asë këne e sa ne? Po mirë, mirë. Po qërë mi thonë anej, për shemëll shtashtë anë zëtë. Se është temperaturë grandioze. A kuptohet një shase? Me qenë Amerikë është në zëtë, ditë shka kështu e filloj dhe... Nukon e pira. Zëtë ja së treta, për në të gjanë? Po.
Kush më nën që fshihet tek fotografia? Te fotografia më fshihet Pandelimajko. Pandelimajko. Okej, faleminderit shumë. Faleminderit. Rigeta po mendon se është Fatos Berisha, sigurisht në këtë fotografinë e tretë. Është nga Shqipëria, nuk jeton më. Njaziu e qëlloj më në fund. Ma herët ka tani krem kryeziu s'ka qenë, kurse tash... E ka qëllu. E ka qëllu. Dy përgjigjet sakta dhe tash Gresa e dhe Njaziu. Alo? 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 Përshëndetje? Përshëndetje dhe juve. Kush po na përshëndet? Bosriu. Basri, apo? Po. Po më duket se për herë të parë Basri na telefonan? Po, se... Po, Rama i këmëre qyrë të i tasë ja cilën kush. Kjo... Kush është? Kjo është Rama i këmëre, ik. Ja, e famë që Rama së është, edhe Rama nuk është. Nuk është, zlatë të usë, marë vizatë. S'na pas këtë dëgju? Nuk është. Ja, po, 100%, po 200% Rama. E nëse s'është Edi Rama, që thute? 500% nuk është Edi Rama. Për të mërë që në zërën e i drek. Ka me krye Rama ikë mërë. Zotë i Basri, e nëse s'është Edi Rama, që thute? Apo gjërësëm, vëllë. Apo lidhë me ka një drek. Në këtë krizë drejka me qitë jo është shumë. Po, është kusht nëse humbë, zotë i Basre, na qëtë kredë stafit drejka. A nëse fiton, atër na kredë ati na ka një. Na po edhim qështë ani që humbë, shtë që po më dhimë të shti me qarose i bjenë shumë. Okej, zotë i Basre, ndroje mendimin sasë të kumë shti në gorë. A e ndroje mendimin a jo? I, këzë, jo të të bostit. Re, edhe pak minuta dhe kuptoje që nuk është. Alo, a kemi telefonat tjede? Shpas përmuj me mëri, ma. A shumë, a? Naser Qeli, po thët. Roki Leta. Ju këshumë lutë që mi pas amrat ma në to shkrimet se... Alo? Njëni nga këngëtarët, West Side Family. A, okej, West Side Family. A, përmënëm për atë Njaziu. Alo? Po thët, më në fund të qëllova merit, po Njazi. E ke qëllu? Në në fund. Ti vazhdojnë se lejmërodë dikush unë e në ali, masis për lejmërodën po vazhdojnë. Po thomë alo, mi të të bu alo, i hargjova alo të kretë. A është aktor shqiptar të vendlindja ime, jeton në Tironë. E dhe Fatosi po thotë Edi Rama, ja Fatas. Ja. Alo. Ja, jo këmë lujtë lojnë sot. Alo, te utat me ndonë që është Quni, sigurisht për Qunë Lajqin. Telefonuësi, alo. Alo. Alo? Alo? A përna të gjënë? Më do këtë vishë alo përna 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 neve. Alo, përshëndetje. Kush përna telefonan? Alma. Arta, po? Alma. Alma. Po. Nga? Deçani. Nga Deçani. Po. Alma, kush më minon që fshi të fotografia? Aktori Koço De Vole. Bravo. E sakt, bravo. Koço De Vole. Bravo, Arta, e ke qëllu. Bravo Njaziut, bravo Gresës. Gresës e para si qdo. Ne përshëndesim zotin Basri me një drejk. Edhe po kërkojmë prej regjisë atë fotën tjetër që mendoj se është Edi Rama. Kjo ishte. Që ta e sigurt, nduket ke tjetra. Edhe e trejta. Kjo. Kjo. Po ma shumë ka pas të fotografia e dytë që është fosh. Po mirë po, gjatë kohë sa ne i bisedonim, ishte kjo fotografi dhe ishte i sigurt që kjo është foto e Edi Ramës. E, interesant. Sepse në gjajshmëria, po bënd që me ndryshu edhe pse të fotografia është e turbullt aty edhe ndryshon krejt komplet mendimin. Ende po shkryin, ende ka shkrymë. Ja, ka zërë që e kena qëllu, e kena qëllu. Loja kam baru, peks në 10-31. Mirë, po shumë kemi marrë telefonata dhe shumë përgjigje gjithë. Shumë, ja si, ati në gjej sa kemi pas telefonatat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e fundit. Në dhonë, Alma ka qenë e fundit, telefonusi e fundit edhe e para që e ka qëllu, bost telefonit. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, jo gjatë po ka shumë. Shumë. Falimdejt shumë, shikus të ndërrua, falimdejt shumë që ne bo pjesë e kësoj loje dhe pjesë e emisionit ton të pandashëm dhe të dashur. A e dini se është rubrika, ku tani do cjellim edhe informacione për Koço De Volen. Mirë po, ju vazhdojnë tjeni ende pjesë e takimi tonë, do të kemi edhe disa kronikat e tjera, biseda tjera të cilat do të realizojmë dhe në orë 11:30 minuta.
Kthehemi pra.